Atëherë sot LDK-ja s'pret asgjë, përveç faktit të konfirmimit se na janë humbur 15 ditë duke ditur dhe pritur rezultatin e njëjtë. Pra, Lëvizja Vetëvendosje ka ditur që nuk i ka numrat, e ka ditur që kemi një krizë, e kemi paralajmëruar për krizë dhe sërish kanë vendosur të na shpenzojnë 15 ditë për të ardhur në rezultatin e njëjtë. Gjithë ky shpenzim kohe është bërë vetëm për një qëllim, të krijohet një shfaqje teatrale dhe nëpërmjet shfaqjes teatrale të krijohen disa kundërshtarë imagjinarë që s'ekzistojnë të vërtetë dhe kështu të përgatitet një material elektoral. Pra, është fatkeqësi që Kosovës në këtë krizë janë humbur 15 ditë dhe në këtë 15 ditë as nuk është bërë ndonjë përpjekje për bërë shumicë, as nuk është kontaktuar ndonjë parti politike për zgjidhur çështjet me emergjencë që janë për Republikën e Kosovës. Kanë vendosur ditën e fundit, afatin e fundit, orën e fundit të bajnë një seancë për shfaqje teatrale. Prandaj, nuk presim asgjë, përveç thirrjes së presidentes pas datës së sotme që përcaktoi datën e zgjedhjeve tashme. A ekziston ndonjë mundësi që të zgjatet buxheti nëse veç nuk mbahet ndonjë seancë, qoftë nga presidentja me dekret ose diçka tjetër, në mënyrë që të ketë para edhe për organizim të zgjedhjeve? E para punës, ne kemi një precedent vitit 2010. Mos harroni, në 2010-ën Kosova nuk ka pasur buxhet të aprovuar dhe më pas për 2 muajt e parë, pra për janar dhe shkurt, është shpenzuar buxheti për 1/12-ën e vitit paraprak. Pra, ekziston kjo mundësi kushtetuese dhe ligjore e Republikës Kosovës. E dyta, ne kemi prezantuar dhe presidentes ndonjë mundësi që të zgjasim buxhetin paraprak për 3 muajt e ardhshëm. Këtë mesazh, sa jam informuar unë, e ka kaluar tek Lëvizja Vetëvendosje, të cilët si duket e kanë refuzuar sepse s'janë të interesuar për zgjidhje të krizave. Pra, po të kishin qenë të interesuar, do të kishin kontaktu dikënd, kishim komuniku si njerëz, si normal njerëz që jemi, për të bërë zgjidhje për krizat e caktuara. Nuk kanë interes për komunikim, kanë interes për shfaqje, shfaqje do të kenë, shfaqje le t'u japim, por besoj që Republika e Kosovës është më tepër përgjegjësi serioze, se sa një shfaqje teatrale e kundërshtarëve që nuk ekzistojnë, që është e vërteta. A gaboi presidentja Vjosa Osmani që i dha afat 15 ditë shtesë mandatarit të dytë, a ju besoi, themi kështu gabimisht që i kanë numrat? Unë besoj që ishte lexim i gabueshëm, gabim i madh për kosto për Republikën e Kosovës. Ishte parë që nga fillimi që nuk e kanë shumicën, nuk e kanë numrat, nuk kishin dhënë ndonjë deklaratë se do t'i bëjnë numrat, dhe si të tillë, siç kanë thënë gjithherë, siç themi edhe ne, nuk ka vend botë që pakica qeveris me shumicën. Nuk ka vend botë që një qeveri që pretendon që ka shumicën të kërkojë vota për pakicën. Pra është jo logjike, jo racionale, është vetëm humbje kohe. 15 ditë është humbje e kohës së qytetarëve tanë. Në politikë duhet të ketë dhe pak dinjitet njeriu. Pra ta kuptoj situatën çfarë është dhe të thotë faqebardhësisht që nuk e kemi. Gjithë ata që morën mandatin, gjithë ata që kërkuan vonesë dhe gjithë ata që kontribuan këtë vonesë pa ndonjë arsyetim. Por dallim prej buxheteve, marrëveshje ndërkombëtare, a ka pas mundësi me kalu ajo? Asnjë diskutim, asnjë komunikim, asnjë kontakt, asnjë fjalë, asnjë përpjekje për të bërë një zgjidhje nuk ka qenë deri më tash në këtë ditë. Pra kuptoni, nuk është ideja e zgjidhjes së temave, ideja është e krijimit të një krize pas së cilës dilet në elektorat dhe thuhet shikoni ne jemi vet dhe janë disa kundërshtarë që dojnë të na luftojnë, po brenga temave nuk është. Pra ne kemi pas edhe gatishmëri edhe kemi dërgu mesazhet e qarta në këtë drejtim. Besa edhe kemi thënë që nga fillimi mos na jepni 15 ditë kohë. Po shihet që se kemi numrat, po shihet që nuk e keni numrat. Delni faqebardhë, thuni nuk e kemi shumicën, le ta shkurtojmë kohën sa më parë, le të bëjmë disa zgjidhje emergjente edhe për RTK-n, edhe për zgjatjen e buxhetit, edhe për ligjet e qyteteve. Le të shohim një mundësi të tillë, kanë vendosur imponimin, ky është stili i tyre, është kontrasti politik në kulturën politike që po mbizotëron në Kosovë dhe kjo do të thyhet. Kështu s'mund ta shpërblejmë mënyrën e bërjes politikë. Ndërsa për RTK-n, RTK po mbetet pa zgjidhje. RTK-ja s'është dashur me përkrah këtë pushtet që nga fillimi dhe është mirë të zgjidhni problemet e brendshme që i keni aty, që e kanë ngulfatur demokracinë e brendshme të RTK-së. Unë ndjej simpati për median, për RTK-n dhe besoj se duhet të bëjmë zgjidhje dhe do të bëjmë zgjidhje sa më parë. Sa më parë zgjedhje të reja, sa më parë qeveria e re, me qeverinë e ardhshme tonën nuk do t'i merrni vetëm paga, do t'i merrni edhe me rritje. Koeficienti 150 gjithmonë ka qenë zotim elektoral. Ju faleminderit shumë.